çfarë thot Fekreti. Unë çoj deri në fund e shtypi mirë e mushi plot o hiq. Pa. E çfarë thot Fekreti? Jo pa mjalt, jo pa ashtu. Unë o mushi o së mush që janë njëse hiq. Ne Arono, po ka, Aron, halo, qa ke me mu? Kuku, për mu s'u ka duket mirë. Preti se kanë ta ndroj internetin dhe më kështu në shtëpisë. Mirë. Mirë për zotin, po ti? Mirë edhe une, po diqysh i ka këshyrë thu se e keni plan diçka me bo. Jo, më bon, s'kam ç'a të bëj, mos o tut, as ta bëj as me të kënjë tonë. Po më ka thënë për diçka tjetër. A ke hi me gongon live sot? Po pse? Po s'keni tjetër punë? Hm? A ke fillu kamerësh me gongo të fort, ha? Qa bona po shkuranin, une, Aron tash më s'ja të pra, munda me fol me njerëz, apo s'munda. Po, mundesh me fol, po, mundesh me Edhe fol. po, gjithmonë për thon prej shembull, fillimit të respektoj Fekretin edhe Aronin, kuku për mu diçka o kam pret e keqja. Zot! Aroni, Ja, o ma pishman se ima. Gjë. Ik, ik, hajtë se nesër e lojmë këtë muhabet. Të flaj rahat, mos më prish natën. Aron, Po pse lën me fol dikën keq për mu në live? Pse nuk del po po? shakurin se lash me fol, nuk përzina. U futa me ta, ti e din shumë mirë u futa me ta. Mas ne, tash une, a, njef në shtat, këtë, prit shpejt, këtë diçka muhabet, mas ne tash kesh, këtë ja marr Aronit për pak zhiven. Se lujta me ta, Po, Mos më përmend familjar, mos përmend as për shembull fare. Një kjo, Edhe mas ja filloi ai, i me thash, kanë burr në TikTok ka vështirë. Apo më nin? Se nuk është kallaj, nuk mundesh me kanë burr në TikTok, është e po arritshme. Do mos dëshmërisht të fytyrën e hun. Deri dikun. Po mundesh me kanë deri dikun normal. Po me u bo kur, a kajt kallaj, burri. Po flasim gjithmonë për mashkull. Ka ardhë një kohë në 2024-shin, ku kurva e paragjykon burrin. Apo dhe që më thonë? Unë i kam shumë vite në TikTok. Nuk e di sa, 6, ma shumë ma pak. Në jetën teme se kam shaj diken. Nuk ka se kam frikë, se unë muj me sha edhe Vladimir Putin. Po s'ma lejnë fytyra. Tani, ai ordineri, si po thot ti, si ishte ndaj me ty, si thot vetit Gango, ordineri, si e kanë rra tanë, bre. E ka rra, në kanë rra, e kanë degeneru. Ai se ka problem, s'ka fytyrë, është i pa fytyrë, nuk ka këto argumenti. E të kuptu. Ka dy tre baba, s'di ku një thotë e kam në Shqipëri, një ka në Amerikë, nuk e di se ku. Vllajin e vetë si ja ka bën nona e baba e ka rasën burg, e ka spionu. I ka thënë policisë vllai jem e ka bën qatë sen çojnë në burg. E din që të më thonë gongo që qarë gongo kanë në sot në? Edhe më duhet mu me pas para gjykime. E din ti sepse unë jam zonë me të, i herë më ka pas shaka, ka herë, po pa di gjanë ka të shaka. Nuk e di pra, pita se unë gjithmonë ju lëvdoj ty edhe Po ta Fikret. tregojën e ty, Ma po kur ta diçka tregojën e keq ty, me fol. po ta tregojën, po gjë me vëmendje. Ai u shake me motra, me fëmijë, me rëp, ja shashin motrën me Fabio Dushkun njëri tjetrit. Ja kanë sha motrën. Fabio Dushku këti, e kysh Fabio Dushku, të editor Shqipëria. Për muaj me rrallë. Ja kanë degjeneru motrat njëri tjetrit, i kanë degjeneru motrat njëri tjetrit për 6-7 muaj. Nuk e di sa muaj. Ja kanë degjeneru motrat. Diçka të më thonë mi degjeneru motrat njëri tjetrit. E din si? Apo jo? E di, Rëp, no. ja kanë degjeneru njëri tjetrit. Unë po flas çka kanë na pa, s'është në magji. I kanë degjeneru rëp njëri tjetrit. I kanë degjeneru rëp njëri tjetrit. Edhe unë në atë kohë shkosha mirë deri diku me Fabion, a din? Nuk kisha ndonjë punë me ta. Vjen tani Klevioli edhe më thot mu mos hin ma me Fabian, se ato më sha. Unë nuk shaj, thash ty. Jo, nuk më intereson në më sha ti se më sha. Ai mu po më shan kur je ti aty. A din? Vazhdun këta edhe për disa muaj tjerë të i hap, të i degeneru rëp, nanën edhe motrat një një tjetër. Prap. Klevioli e degenerot e Fabios motrën edhe nanën. E Fabio e degenerot e Kleviolit motrën edhe nanën. U kthym shavi mu Klevioli për shkak se unë rri me Fabion live kur ai shan. Tani u mbledhen, vendosen si mos me i degeneru motrat ma një një tjetrit, po mu ba vllazën tash. Apo më kupton? Tani mas disa muajsh që degeneruan motrat e nanën një një tjetrit, të vendosen për shkak audiencës, Më po i tu prap. Bo, sepse për fillim u ra audienca. Mu, më ka shahe në fundit vetëm për arsye se kam nejt me Fabian në live duke sha Kleviolin. Tani, kjo është diçka reale, din tonë shqipnia. Tani ata janë vllazën, e din? Nuk ja degjenerojnë më në motrat një një tjetrit. Ndoshta e kanë lanë, e din? Nuk e di se si kanë tash i punë, ta kanë lanë apo nuk e di, do të thonë se si e kanë për momentin, se s'merren fare më me ta. Po sot, do të thonë as ata s'janë marrë më me mu. Mu më ka marrë për pajtim, në telefon ka qenë live, nuk i kam pranu. Mu pajtu, ai në punë të vetë, unë në punë teme. Tani në çfarë pike janë ata dy nërveti, nuk e di. Apo kupton? Po. A janë gërtu, apo janë tu u sha prap, apo nuk e di se kanë kështu për shembull bazë të audiencës. Qose audienca e kërkon këta mja degjeneru motrat një një tjetrit, ata e bojnë. Në qoftë se nuk e lejon, ata goditën. E kanë kështu, kanë standard. Di që do më thonë standard? Edhe aja është atje ku është, i më shefu, nuk ka që i bakush, ja rrënë lesh një atje ku është. Nejse, po edhe atje kanë degjeneru. Po prapa nuk e ka problem. Je të fol për një njeri që me ra, me e pshur fytyrën, me degjeneru, nuk e ka problem. Kështu që unë nuk mund foli për një njeri të tillë. A të kuptu. Mu, për këtë më vjen gjëna se kjo ka, do më thonë, pirë, ka marrë dhe ditë që ka me pagu, jo për e meje më shumë, s'kom kërkushi, për i dikuj tjetër, për i dikuj tjetër, nuk e di jam kupton. Më vjen më keq më vjen më keq se mu, për herën e fundit, me këshyr si njerëz inteligent ose si me pak burrni, mu herën e fundit nuk ka mirë me sha, po mirë ma ka bo. Se unë, për shembull, të nejt me Fabian, vepra pa ku me bon, të vina në Europë edhe shifa po bëjmë vepra. Ku me bon, në Dubai s'më shkoj. Edhe unë me Fabian, për shembull, unë e kam ditë sa bes prej me shkërdhat, a din e kam pas ditë sa është kështu kur mashkull. E kam pas ditë. Se ma pat prej edhe herë në besë mu me çështjen e Aleksit ka herë. Po nuk e prita se është as ordiner, ai të kuptu. Nuk u donte me nejtun në live me Fabian, kur folte për Leviolin. Se unë nuk e disha faktike, thosha unë që po i rri krah një shokut, ose disha se të janë kurva edhe rregullohen mas dy ditësh. Fakt mirë ma boni, një shoku pse rrin, të unë i tash ja kapi motrën Fabios, nesër ma kap ai mu, nesër pajtohna. Nuk e disha unë se janë shashtu fytyrash, a din, kujtosha se janë çuna me sedër. Po Aron, këtu janë muhabetës me juve dëve, kështu që unë Do me thonë se nuk e disha unë se Jetë rruni, ju kam thonë unë, edhe Fabios edhe ati, në që se ju duket vetja të fort, kur doni, vetëm thuni ditën në Milano, ku doni në për Itali, se një në s'mund dalë, se jam me i farë apidamentit. Ku doni? Leni fjalë tani. Unë nuk të thonë, të thonë e gjonë që s'ka ndodhë. Pse mu me m'dalë tash i prap këtë tjetëri, se ai është ai ordineri është, se s'ka pse me më sha unë, për çka i kam bën tash i këtij? Pse me më sha unë këtë tash? Pse me më sha këtë tash i mu, prap. Aron, të ndrojmë temën. Ai është ai është ai kurva për atje se ai e ka komandu gjithmonë, i japin 500 euro, i blejnë makarona, i blejnë pilaf. Edhe deleshoj. Të dy e kanë shni gjithmonë. Njeri shkruan: "Aron, je tu fol të vërtetën, ko ke shqipe tamon burr, respekte vlla, respekt, ngel ende njerëz me sedër." Gjë, nuk kam, unë të thash, për fëmin e për shpirtin jam ti babi, herën e fundit që më ka shoh nuk ma ka bën keq. E kam meritu se vetëm ka hangër bëtha me nejt me Fabien, nuk ka se shasham Klevio, nëse u shaj kërkan, po Unë nuk i njoh kërkon nga TikTok, unë kam një muj këtu Po mrena. unë isha keq me ik prej live-it Kleviolit, e Fabios, kur shoh te Klevioli isha sikur me kanë kaloj shokën ballë. E i thash: "Atë lutem, mos e shaj", e shkruaj në WhatsApp: "Mos shaj për sa ti e moniton." E shate, unë ku disha unë se këta janë as po ftyrë, as ordinera, sa ndoshta kanë mundëri si ditë, se ti më për kryet familjes më ma fut pistolet, më më plagos, unë ndoshta një ditë nërësim me ty, se nuk korit plumi, nuk e di atë kuptu. A shpullat e të shamet në familje degenerojnë, po këta nuk e kanë këtë. A kupton? Ky tjetri ka shku, mos janë sha me fëmijë, e me çika, e me rob, e me motra, kanë shku, kanë taku në Dubai, kanë thënë të hangsha zemrën. Kanë dhënë dorën. Brother, e ka thënë. A kupton? Unë për në të larguam, ke po, unë njerëzit se kanë kuptu që ato ndodhë, se unë jo dini shumë mirë se me dash, ai TikTokun bre, ta 7 vjet drejt si një si gjepat e mi, sa du e rriti audiencën, sa du në kul me qaj, nuk du më u dukt ma, jam mirë to, do më thonë, një mojmë i farë standard shoqënie, i farë standard shoqënie shok, e shoqe i du me nejt me 100 veta, mos e paqa familjen e qaj sonte me Sabrin 2000, 5000 vetë live-in. Por i këtë kafe, 5000 vete që i thëm Sabit, ha, 5 luana i ke, po hume, ke me shku m'ja fut një burrit shpullën rrugë. Shpull. Share, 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 edhe shkoj 5000. Se i shku zonë Po, aty, vëlla, më nej. kjo ka çuar Jo, unë shumë më e ka falem të çuar. marrë shembull, o shoh. Se për 5 luana se ban te ban tjetra, se për atë për 5 luana therë burrin tjetër në krevat. Po bje fjala, më të marrë shembull, mos më veti. Nuk du unë vetë du me nejti to se i to do më thonë po njihem mirë dhe po hime flasim, jo të ka të sofoma, jo kur varë për kreti, jo ti, jo ai, edhe kënaqsh në rrim punë tonë. Po sa të tash me dalë më shoh ai mund nuk kam ban përshtypje mos në ordiner, tash ne e kena kuptu, o bro, se kanë ra, kanë degeneru, kanë this, ai biles, gati, po na bojnë me qesh shumë të Kleviolit tash. Po më thonë, kur shoh Kleviolit, di kanë na po qeshin tash. Do më thonë, a po si me thonë, normal kjo punë. A kupton? Po, që kur e mendoj se e futa i ordineri tjetër, se e ka bën vlla tani, do më thonë, aty të tik troni, kur e mendon që e futa i Fabio Kurva, ordineri. Ata, për shembull, unë nuk e di pse i thot vetit dikush trim, se trim në TikTok shtirë është me net, kanë hi të rima në TikTok, kanë ne 2 javë, një muj, kanë thonë, po që kanë ka që to më shok, edhe kanë dalë, nuk më rrishtë të trim në TikTok. Po Aron jeni tu, po tash këtu lafën në live-in tem, kështu se ndjedh unë aq mirë. Preket fytyra, trimi një fjalë let edhe 30 fjalë, 30 punë. Ty, tash i shife i sekond, për kam shife këto tash ti, se ti e femën je, po s'm të të fol ty për vetëm ty, po në gjithë. E kam një screen, një foto, është foto pa kuptim, nuk ka lidhje. Preti sekond, preti sekond, është një foto shumë pa kuptim, është se prej ati më vjen çdo keq mu, se unë s'jam budall, i di senet. A bra ku dresin e kam, është pa kuptim, po për një njeri me inteligent ka shumë kuptim. Unë flas për një njeri, po s'po di ku me gjetë tash. Po Aron jeni mundu në herë me fol apet në live dhe me fol sy më sy. No, no, s'du më tjetër, se këtu mua vetë të njoh Po lene, me sy. lene, lene, mos e fol fare, mos e mene fare. Preti sekond. Tja do më krahasu me këta si shahen me rëpë e pajtojnë, ose? S'ka më pse më pajtu, bëj që më lënë punë të mia. Dhe ditën se të vinë momenti, mu taku, atë mund të diskutojmë për afër, po për i lajk, çka keme ba, se të shoh prap. Preti sekond. Nuk e zëj, nuk e zëj atë foton. Po është një foto, kam një screen dikun, ishte, do më thonë me që me ka flas, Fabio Dushku, Plak Plesnije, Klevjol Ahmeti, Meti Senje, Kozak Braçi. Katër. Katër vetë. Fabio, Klevioli, Meti e Kozaku. Unë s'po flas ma nena vetëm çka ju kujtojnë ta tri figura. Meti, çka kanë përbashk? Meti. Fabio e Klevioli. Të tre kanë sharë Fabios. Që këtë gjonë kanë për bashkë. E Fabio i kishë këtë tre shokë ka do me i pajtu tani. Më thonë, Fabio i mundohet me i ra, me i 100 euro, 500 euro, dorë dinera, se si bojnë gjonë. Në për Greqi e këne, në nëse lumë, mirë o banë po sharë, po, edhe pjesë, po. Po pse s'kan audiencë, kanë 30 vetë në live? Jo, s'ka kanë atë. No. Po si ka mundësi me këta që kanë mbi 1000 vetë në live pajtohesh ti? Thonë ti pajtohesh, se ti sharë, Klevioli, hajtë ma se ka 30.000 vetë do të më pajtu. Me Kozakun do të më pajtu se Kozaku ka 2000 vetë, me Metin do të më pajtu se ka 2000 vetë në live. Po pajtohem edhe me Gjak Ftoftin aty, ka i 15 vetë në live. Pajtohem edhe me ata në Greqi, që është ai budallën. Ja ma se qa duan të kanë duhet, rrej mor djalë, rrej mor djalë, se mos ba mu, e ke thonë vetë. Kur t'uli një herë në gjuhët vrite prej sa dush. Të kanë ullë, je degjeneru, je degradu, kur vje, kur metesh e kur ke me kanë sa ta ke shpirtin gjallë. Edhe kur dush të pres, si kur të kam thonë. Mos më fut me Kleviola, sa herë të më shojnë Kleviola, ty do të degjeneroj. S'kam punë me Kleviola, janë shumë i ulët bre për mua. Edhe ti je i ulët po. Ti di ku me ta kërsit, s'ke kam i. Kurse ti s'kam çaj më. S'kam, s'ka ka ka. Vete prej sa dush, thash, s'ka ik burrnia. Në Aleksin, vonë, mos ma përmeni se unë nuk e flas për Aleksin. Kur nuk kam më fol për Aleksin, dhe të bojnë e gabim. Një, të më sulmojnë mu një farë pika ku të ndjemi cënu. Të të fusin tanë TikTok-u shqiptarë, se aty banë pjesë dhe. A më keni në një Alex s'më ka shoh familjen, nuk më ka si zonë për. Për TikTok e në zanë, je pa shiva, je po ky, je po gifteri, je po anë. Një aty mbese, një aty janë, s'më një, thjesht as tu m'ja pasur të bëhet, sa t'jetë jeta, sa ti. Po thjesht mos e përmeni, se nuk e përmeni, ata se nuk më ka shoh familjen. Pse ato më bëtë, se ta familja më dha mu, se më dha pse më thu mu në kun shtrem, tas kry shtrem, tas lesh ata kas pa lesh, mua bete kat. Bojnë që do në vlla, a mashtru, sa është matru, sa për ta uji, bojnë që do ka punë të veta. Kur të thonë mu, ja lidhi zhivën TikTok-ut shqiptar, i degjenerisht TikTok-ut shqiptar, ja, aty se la me fut, se thëmë shok edhe unë jam, që tu, e po bje fjala. No, no, sa tjetër mua betë, Alex. Tjetër një, ja, po tjetër për mu me gjestin që ka bo me këvlionin, në rresh me tjerë ka hi. Po prep se prep, nuk po du bre, thash edhe herë, kam qef me nejtë shumë qetësi, se po jam aq mirë i kam punë, aq mirë i kam punë për të dhe sa e zot pa njerëz në jetë teme ma mirë se më kanë. Sen mi këtë tokë së më bën. Me sh familje, me tanat mirat e Zotit, me punë për të rezi, tanat mirat e Zotit, dhe e i shoqni të pastër e të rregullt e pa hile. Sot ta ka nevojë burri se shtjellat e fama zanë mrena. E të kuptu. Së më dunë sen ato. Tani, me më shak të vjoli, unë prej këti e kam. Sa herë të më shak të vjoli, ty jo Fabio, do të degjenerej. Se e meriton, 1%, se si je për të degjeneru. Nuk e ke problem ti, bra, jo, pra, se e mot. Tu inshallah bona me, me të më rritet pak audienca. Ku Arona, s'më të ndryshu temën, a? Dy herë më ke për mbes. Edhe tash moje pra klyshin tani, a ke ti ke çon ka dush. A ti, ja u më shau për ty. Në tani moje. Ty ta fos, mos më dëgjoj më këtë vetë, pa, a mo ca burr. Ai kur s'ka fut vllën e vet më, për ç'pun kam unë më vlla. Ç'pun kam unë me dhe më thamë ç'merrem me ta. Unë s'kam çaj baj sa më larg. Me pas dikun afër, ja si zllamër, i ke pi herë dikun në qafë, ja shkuli zemrën, për e më. Po s'kam çaj baj. A larg, sot janë Dubai rëp, ha ha hi hu, s'kam çaj baj. Aty po, kam çaj baj se kur të vinë fundi di ku me ta. Fort vjen rëp. Klip fort sa më dhimë zemra mos me Fort. E fort bile pasha rëp. Po të të me bo diçka ti se si justifikohen para njerëzve, po se ra në këtë pikë, pa rëp bi për ty. Harroj heq kur të vinë moment. Di ku me të rarë. S'ka baba, s'ka nënë, këtë shumë shumë i bon, shumë. Nëna nesër, po, s'ka baba, s'ka vlla, s'ku me e kap. Qaj, se të lësht. Leta, Sabrie, më, kur të folet për mu, di kun se të prejtë këtë familja, mu largo, në që se ke Ja, respekt. po kjo është muhabetin mes juve të është. Veç sekond, në që se ti di tash, vazhdon e sha dikush familjen ty, unë për Zotën e madh largohem. Dhe më thonë, të them, as se të pushu jo. Ja kanë sha një njëri që unë e kam i natë, një ai Fabio, ka kanë të sha Rudian Balliun, familjen e Rudianit, cili na ka dhënë buk tanë bërë, të fillu të Fabio i pari buk me hangër, ja ka mush barkun, edhe mu si jam i të me ty, pa që se s'flas me te. Unë i kam thonë në shok, edhe pse është njëri që unë s'flas me te, unë i të largohem. Vazhdo të shaj zos më nali. Po ti largohu, nëse ke respekt për atë njëri deri diku. Largohu, thuj, okay, sa ti e mundes po shoh. Atë ti i shaj, që ti s'mundesh me nali kam e shoh, po thjesht a kupton? Pa për shtëpi të babit po. Po e kanë harru. Po i ka mush xhepat tanëve më burr. Tanëve më pasha rëpë jo ka mush. Janë edhe kur du shoh, e pa kasha tanë. Nesër. Nga ka hup Rudiani. Po që di unë e vaka ka hup, po si ka me nejtë Rudiani në TikTok o shok me gjujt 1 milion euro me të sharë, po. S'ka faj aja, se s'kur kush, o. Nila, faleminderit. Ku Aron, që të muhabetesh janë mes juve Kështu dësh. janë pra se kjo ardhë vonë, ti edhe ha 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 për ty. Se njerëzit nuk kanë ftyrë as ndërgjegje me nejt o kush a je gati, po çka kush? Me nejt mrena limitit, që ose unë e ti zina, unë e ti po nuk e çka kalon te familja, për çka dresin po kalon te familja? Për çka po kalon te familja jam as unë e te jotja, bre? Për çka? Bën një herë provë, në që se e të më thuj, më delën filan vend, po s'dola, më degeneron mrapa. Se thuj ti ka Pas nuk me gjetë numrin e telefonit, mas në me forë me ta për telefon që të gjona, a? Në telefonin më kam marrë, po i kam thonë s'du mund e s'ka. S'du mund e në TikTok shaj, as mos më shaj, ku të zonë, unë s'mund të besën ty, kur nuk më të përgjithësi, më shok se ti më ke sha fisin, mu familjen, unë, edhe me të falë, unë s'falë vëlla jem, mër, baxha jem, kushën jem, më zaft konë burr. Si ta besën e ty? Ku i keni marrë këtë autorizime ju? A një familje kurva është atë i bjetë. Unë s'mund të falë edhe me të falë, unë s'falë kush tjetër, më thotë. Si të falë unë e ty, të më shku të vesh gjashtë, do ti përgjithë se kurse më po dhe mu më dhe. Apo s'keni ma familje, një familje të prisë. Nëse tash e po ja them të nejt me 100 vetë në live, 70 vetë bile për këtë familje si tash e më të një në siklet se filloj del live edhe do njerëzve të tjerë s'po du. Jam në rregull unë me kush o kush o ha pop na ka cofo. Aron, dëgjojmë diçka pozitiv të lujmi një luj me dënime. Ja. Pite. Hajde.